Kuen youtuber apo kuen gamer, mirë se ardhët në Gamecast TV. Unë jam Metsi, jam këtu me Shukin, me Gafin, me Andritin edhe me Kanin. Jena këtu në aeroport. Eksperimenti për sot është me hyp Hidra. Ju që më keni kyrë prej fillimit, Me e forca dini që se po PlayStation 3 e kena boqit eksperiment. Tash je. mundeni me bo ju një përshëndetje. Përshëndetje. E tash unë e kom këtu Hidrën e parkume, edhe ju vini që tu hypni në Hidra, veç ti ka përcej qëto hecë këtë, ty hypi qëtu, në ndikon që kjo Hidra, shumë mirë. A vëton kret, a vëton kret për njëre, a vëton një ka Jo, një? një ka një. A, okej, hajt. E tash, kush po do një pari, hajt e ka një Na, ush, spektatorat, hajt. ja. Hajt e hyp. Veç më sjep shumë shpejt se mund është me ka përcej që aty me njëre. U, po shena, ta vishena ka pi. Hajt e tash ti shuk i provoj, hajt e që, o, po, po, Hajde ka një grip, bravo. Hajde tash për presim edhe Bon shukin. Jo, ma ti kafe me kërë, ma i... Moment. Hajde shuki tash këte, bravo. E, super, rini tash këtu, rini që ty, bravo. Tash do një me më tregua e një gati. A, a i kini që të rrë, po të hadë një, tash po në gjithëm ka do alë të nëte, na? Mos... A më qosh? Hajde, më bojëm të nëte, që ashtë ka do alë veç... Mos shkoni djathë të spajta se po na eksplodon dika që kjo send. Hajde, isha mos të Mos të vrejt shuki, mos shumë. O, shuk, mos të vrejt. Bajo mirë, që ashtu, bajo një të nejtë. Kuku. Bajo një. Që kur bi? Shoke, a kerët, a maturët për rino shumë. Sko me pas shansa me që kerët të nejtë. Dhe qaj që ta dy i qova dy qysh, bajo një mirë se që ta shturbulenca o shumë e ma dhe nejtë. Bajo një, Rakani, diç. E, ti shuki, ki fat, a ki hunger, super e paka, qka o pune jote, veç tash turbulenca maj ma dhe tu në dohë këtë është... është të më prish hidra e, ti më ka qenë. Ta është të prish, opa, shku e. Prit pak fejt tash këtë hidra me rusht, e shtu ka dole, po s'po mui, s'po kom kontrol, në 100% në bito se u prish, u prish, u ka qëtë ti në dzi, u ka më ngre onën, si më po një të pit e me gro. Ma të tash ka dole që du, afro, opa, ka dole mërë se përma jetë, edhe kështu ka qëtë ti në dzi. Unë e kani në hypi atë në aeroplan. Ej, një kërë rripe, mos hip dy kërë. Po po, një kërë po provoj. Së më mërmenja se s'ka shansa mi që u që kjoj dy kere, mre. Ate. U t'jes mi krejtve. Qështë qështë... Mami, mami me kjerë njëre. Kani! Kani kështë qështë përkën kujtë për para, vishë kërë. Ajt. Këtë, këtë edhe, këtë. Tre, din një. Ajt ju pëshu kje, pëtë mi. Smukëtët, jo. Je, bat, prit mërë njëre se së kam livret hidra. Kështë uprish. Uprish, mërë. Po valo, uprish, së kam livret hidra. Vesh me thirë një tjetër që tash. Prisë e mu bama, ajt. Këtina që si pën? S'pi pën hydra këtina, që ki kojt që tash bat? Hydra jeme bat ka po dhe shishe. Po mërë vëtë dhe që? Po dhe zë, hadë e groj, jepi, jepi mu ishë. Ma mërë vëtë. O, krisi. U dhe zë. U dhe zë, mama. Tash për një me u dhe zë, vëllë. U dhe zë. Vëllë, kërë zëtë një kam, që ta. Haj që e ma qiti hydra në tona e, që që vësh përshka në mërë dikush. Hyp, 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 Hetë qëmë që tje edhe më s'fallë shumë qëmë mirë. Hyp ka një hyp, hyp mos e prish, mos e prish ka një hyp. Që ka e... Qeku, qeku ko ka batë. Qëmë shnosh du me më rria ty, mos kem të na probleme. Që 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 këto në këto në këto në këto në majtës majtës. Shani, shani, unë e jato me vjetë hydrën, vjetë hydrën. Le më shfallë vjerë me hydrën. Shërbimi klasit për batë. Le filmat mos ma ngusë me që ta shidrën, po du me hyp në to. Mos bëhot të na mi u bombardu me qëto. Shkoni ju atje të vendi, pritëm një unë e qëta shko hypi do edhe po vi. Qyftar sa shpita dhe vërë. Unisa e, unisa të nejte. E... Veq mos në thirë një policin amanet. O, policia ma, se po më bëti policia. Edhe këtë hidrën që e gini lonë mi disë rrugë, i që kam përqenjë. Qe, ekni policia, ekni policia. Qa, shpejt e ki. Po po, kjo e ndriti pas rusi policia. Një që ne fatë. O, lester që le mo. E mo, thyre mo në mo njerit e ta qelë qatë telefonove se... Me cish, a si, gafi, qom që ka? Ej, po cilën vla policia që të unë a morë burë? Po jese. Që ku po vidë të unë, po du mi qumë në hava që ta shu. Që. Që në ku ka dojnë mërë këta me kalu? Që. Që të ungull ej. Rend ju në të ungull të unë ej. Merë që... Që ma është këtë balon, unë e hidrën e tjera? Ndo të më qurë të nejtë e pak një që ta.
Hip. Me kalu. Kalip. Hip. E ndryet, hip. Po, okay, gabim. Ti ka qitë si edhe planit vjen. Gabim e ki dhirë ti. Gabim e ki dhirë. Të një me arë tash për burë me hyp burë. A të vime që pipi. 300 orë. Më sa meni hitrën, ej. Hadë një burë, hadë një gutë një. Ec. Ec me qatë të kjerë hyp qëtu në krak. Po në gati me ci. Unë e gati unë bacë, veç ti duesh me këtësyk ma këtona. Që aty të kom me një. Ani, ani veç mundesh me ka përcyk tona. Si që shumë keni vasë. A të një more mosu bu me nxjesi, na kapi me nxjesi qëtu, eto? Opa, op, op, op. Bravo. Jepim basi, jepim basi. Kame hi, pra? Mira, mira, mira. Një sekund, një sekund. A të një vres pa kirin këta, aeroplanin me. Kame. Qëta, qëta shqyp në elqë aty, veç të në elqë. O së të hec. Qësh më së të hec, tash veç të tali vres pak të na. A, bravo. A të kanë i mërë. Mira, e të shuki muslim. A të tash, jepi. A në qëka pon ti tash hec hyp që aty në kom, gjej atë motor. Qa, ashtu? Up. Ruj, ruj, hyp në elqë, hyp në elqë. Hyp në bikër. Qa, ashtu? Tash edhe pak. Veç me qute në elqë. Ade, që e një gati. Të qëjtë në elqë une. Veqej, mbaju një mirë edhe po lansirotëm, bashkë që shtu qertë të nejte. Mbaju një mirë. Kontrollën një e kini vesh pelenet se ku marrë dhe ramot nejtë kur që unë. O në rëve që tarë, përshet të gjithë. Hajde mërë. Dallu një, dallu një, dallu një. Këtu bëndalla, hajtë se bëndalla, prejtë bëndalla. Qështu bëndalla? Hinë qëtu bas, qashtu qashtu, hinë bas, hinë bas, mbra. Hajtë, e, të mundesh tash me shtiqë aty, mundesh, veç jepi pak ma shumë, jepi pak ma shumë. 1 sekund, 1 sekund, prit. 2-3 sekund, dhe sot dush veç jepi pak ma shumë. Sot duhem. O, tash kime hyp ti e divne, e. Kami, piro. E, dita si ki. Qo të marki. Bravo, që kjo po lybet. Qërë kjo, erën të aty. A të cëllu në këtu. Këtë e marrë sot dush, e të shko mere, haj. Kani, që më të marki. Nisë mor mor shko mere që të më të ajt. Ku që që përbërojë, s'ka shonë sa mund gjitej, shumë i rondë. Ja, me. Kejtë për para o të më hecë. O, qëra kjo ka këtë. Provo tash me këtë, hajt. A ti farë kjezë e kom mërë, do. E, bravo, në lu që të në... Më kom bjerë, është ti të është bëtë, s'ka 500. Jo, bre, s'ka shonë sa me qua edhe ali, ama shumë bërë. E, që ti ka cikën shumë ki përmi kërë. Që 500 kila. E bravo, bravo, rishë, këthe u pas ti bas shuki. A t'hip e onë, ej. Hate dhe t'i ka një mbiqet. Mbiqet t'i lëshojë me hidra në krypë. Hup, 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 hup. A u djeka peta? Po shakit, bo. Kuuu, që me bo tash përvoj. Po, shkoma për mas. Faj. E ju dy rini që të qash tash përvoj. Na, mdu që të nejte se këtu dytë. Po bënd, po motori. Kur që shqitë, po që rrë. Flakit, po që tash jafus bustune. Shko pak më basë shuki. Shko, o, o. Adi tash t'jafus bustu, o, po, po. Adi të une, gafu. Që bo ju bjune, tash t'i ti ka një qëtu. Po, ka dole, mësugut një. Opa, ka dole, mërë bu. Qëka je, qëka je një dek, mërë vla, burë, hetë si pëni në kom, që tu ta krymë, që ta burë. O, adi beshaj të bu mo, a. A, dhe, stash, le mërë atë motor, mërë. Adi le mërë atë motor që e mbet. Hetë si pëni vla, ka dole, qëtu. Edhe rime dhe të në qënë për pjetë. Opa, kuku, qëre, o, ma ki thy, gjykë si ma ki thy mërë, ej, me qatë motor. O, mo, pre. Ja, o, mos gjuj, o, ndret. Mas jep ka ashtu, mas jep ashtu, pritë ma, pritë ma dhe njerë. Quhenza, o, smunhenza, o, kam. O, gavor, smun, dhe zho njeri, hadë e provo për s'ko shonza, që, që. E dita se, dhe shton, hetë zë vrova, hetë po i vrën po. Shko që me dek me shotgun. Hadë, jeni gati tash, lidhë një këpucat për aeroplane dhe hecim. Ka dole, qona, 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 qona. Veq ka dole mos jep shumë të nejtë se mundu... O, e shloj! Bravo, Gafi! Bravo, Gafi, jetë stash. Nisë të nejtë, nisë. O! O! Hade, qu, qu, qu! Hade, Gafur, qona ka dole veq ta kësha fut plumin në kry. Jetë veq qështu që ka dole. Se ti e shumë shoferi mirë. Ska ma shoferë heq për aeroplana.
Ti je pilot... Jo, jo, mos tani. Vetëm ka pak, pe çeka. Jo, më çeka më mi et, çka ashtu çeka. Dole tani, ja fusu me pinel. ka po mu, më kit kerrën. Çekam. Ka, kallzom kur më preke. Tash edhe pak ja fusim në et edhe ti veç ja fut e edhe. A do çka? Bot krek, boost. Veç edhe pak. Hajde, veç edhe pak tani, te tani fut ja pramle edhe e, të kshim çka ka burr. Prit edhe pak, prit. Kapum kani. Edhe pak, prit. Edhe pak. Ani deri çana më der. Frye, edhe mu isha me pështu unë. Po më sec, po. A te se këtë fejna mba, si që më sa ndaj, nuk bi, nuk bi. Sa ndaj, unë jëmë gjoki. Po, se. E, ta shti, kur dush, unë jëmë i gashëm. A ta fry? Fry, e që më sa ndaj, fry, hajt. 2, 3. Që po më bënë, hajt. Uuu, të qjopa. O, e ko parashyten, kështoj parashyta, se e ko parashyten, ta shja fus ka dole, që shtu që një atërim jash zakonisht. A e tash ka një mujsh më në qurë të nejte me qatë aeroplan. Veç dhe pak djatë tas. Veç pak mas, pak mas. Skop, skop. Po marë kop. Prit me që një rriqashtu, rriqashtu me që. Ik ka një ik. A dhe tash ti me hidra që tu përmbi mu. Se e jen o... Tana kjo hyp mbi ty. Edhe një përmbi një, edhe leja ti por. Hade. Tana unë përmbi ty hybi. Veç ka dojnë jepi. Që tu ka do muzifar eksplodimi. Besoni. E, ta marrë kjo edhe me helikopter hypim bi këta. Hajde. Ta marrë kur vini, hymim bi helikopter. Hajde ka një herë qështu, qështu. Ka dalje. O, ka dalje, ka dalje. Manel, këtë u tash, këtë u tash në basë. Këtë u basë, këtë u. Bëdha pak, anë shmë të kujtë. Bëdha shmë të shku drejtë, më shmë të shku unë është. Ka dalje, shuki, ka dalje. O, ku ku për neve që qa ka ndodhë shtu edhe kamerat. Kamerat s'po muj mi dritu. Eksplodum, shok, më mërë mendja se u ka pëlqy që kjo video. Mos rani me bo share, like, comment, edhe shihim video në ashtu.